Princi George ka festuar ditëlindjen e tij të parë me një fest çaji. Ky ka qenë organizimi i familjes mbretërore për fytyrën më të re të mbretërisë. Nga mediat britanike janë dhënë shumë detaje për të pranishmit në fest, ku mësohet se shumë të afërm të dukeshës Kate dhe të familjes mbretërore kanë qenë në një vjetorin e të voglit George. Por në këtë ditëlindje të parë duket se ka munguar gjyshi i princit dhe babai Williamsit, Charlie me bashkëshorten e tij Camilla. Çifti ka qenë në një vizitë zyrtare në Skoci. Megjithatë, ata e kanë çuar dhuratat e tyre princit, ku mësohet se Camilla i ka dhuruar një arush Teddy, ndërsa Charlie i ka dhuruar një ketur të kuq prej pellushi. Ndërsa të shtunën dhe të hënën, Will dhe Kate gjetën rastin të bëjnë disa foto të reja të princit George duke ecur dhe duke kapur flutura në Muzeun Historik Kombëtar të Britanisë. Gjithashtu ata kanë falendëruar të gjithë ata që përgjatë një viti nuk e kanë kursyer urimet për princin e ri dhe familjen e tyre mbretërore.